Do të jem gjithmonë krenar për faktin se kam qenë president i Shteteve të Bashkuara në kohën kur juve ju duhej dikush që do të qëndronte kundër spastrimit etnik, dëbimit të njerëzve nga shtëpitë e tyre. Me këto fjalë ish-presidenti amerikan Bill Clinton ju drejtua 4 vite më parë popullit që e nderon si hero për kontributin e tij në çlirimin e Kosovës, teksa u dekorua me urdhrin e lirisë nga atëherë presidenti Hashim Thaçi për rolin vendimtar në fushatën bombarduese të NATO-s që i dha fund luftës në Kosovë. Clinton dëshmoi se lidhja e tij me shqiptarët dhe Kosovën mbetej e fortë, ashtu si edhe vlerësimi i popullit shqiptar për të. Një histori dashurie të cilën e ndjen lehtësisht në rrugët e Prishtinës, ku një bulevard mban emrin e tij, e po ashtu një statuj me përmasat njerëzore dhe me krahët e hapura, ngre në piedestal ish-presidentin Clinton. Kontributi i tij në rajon shtrihet përtej Kosovës, edhe pse nuk e ndreqi dot Ballkanin, siç pohojnë disa analistë. Gjatë udhëheqjes së tij u përfshi gjithmonë më shumë në çështjet e rajonit, fillimisht me fokus tek Bosnjë-Hercegovina. Ai u bëri presion aliatëve perëndimor për ndërmarrjen e masave të forta kundër serbëve gjatë luftës në Bosnjë. Në 1999, pa mbështetjen e Këshillit të Sigurimit dhe duke anashkaluar Kongresin Amerikan, atëherë presidenti Clinton mbështeti bombardimet ajrore të NATO-s kundër pozicioneve të ushtrisë serbe për të ndaluar vrasjen e shqiptarëve etnik. I lindur në vitin 1946 në Arkansas me emrin William Jefferson Blythe III, ai shërbeu si presidenti 42 i Shteteve të Bashkuara nga vitin 1993 deri në 2001, edhe pse presidenca e tij u shënjua nga skandali seksual me sekretaren Monica Lewinsky, ai mbetet mes liderëve më popullor të Shteteve të Bashkuara. Gjatë udhëheqjes së tij, Amerika shijoi një epokë paqe dhe prosperiteti, e shënjuar nga papunësia e ulët, rënja e nivelit të kriminalitetit dhe suficiti buxhetor. Pas largimit nga shtëpia e bardhë, mbetet aktiv në jetën publike, duke themeluar një fondacion për luftimin e varfërisë, sëmundjeve dhe problemeve të tjera globale.